Haydi me bismillah. Ya Allah. Şüphetim. Ya Allah bismillah. Haydi efendim tamam. Tebiya. Tebiya. Miro. Haydi. Boşa spodiyalı meşlin. Ay se kara kadarım sor. Sor. E një të po volonin, bre. Voloni drun. Voloni drun. Mundëm edhe dimit, kur mesin pa drun, shpetit kismet. Edhe kalët kja kada kadar. Po dalin prezen, pa. Prezen juk po shkoj. Prezen juk po dalin. Po shte këshyrim se qysh kanë edhe njëst. Ama një ndjenje është që qysh me të nësë pëdi, qysh me e shpigu për para kër kanë njëz me magara dhe me koli. Kjo është si mes me elefant. Ce vorzitia? Vorzitia fenomenal, fenomenal, fenomenal. Shumë rahat, as me drill, as me lujt prej vendit, as kur gjo. Dhe me, si migroni kjeri tipi 3, veç me ndjenja më të mira. Kështu që, për mu, as Ferrari, as Lamborghini nuk le afrohet këtë në të mira dhe edhe këtë. Kjo është aman këtë. Hekër, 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 dhe në të si e madhe, nëse keni mundësi, që shtu të shka bjeni, më të bjeni nëse disa, Fiota, Lamborghini, që si pakraca. Që e vëke. Jepi, jepi. Po kusha? Jepi, jepi, mëslimat. Ome se po mëllimat mu. Mëslimat, et. Ome po mëllimat. Jo, bëse ka benzin, jepi. A po s'ka benzina? A e, benzin sa tush. Kikdonin e po s'ka perfekt? 70 majla. Dyku 100 orë është. Jo, 70 majla, për 1100. Po, për 1100 orë. 1.66 orë. Po, edhe... Problemi është që pedalën e gazit vetëm pak im të e brega dhe po shkani që në kusur që rruga ato bani qenë që i unar për në fëk kret hekër nuk ka plastik për zhokur për këtë ja, ja, kret hekër për mua sot ishë këmë një për shtyti për në jepi, jepi, jepi Vedi, përmëri më të mua. Jepi, jepi. Ma me shpeti u zërë. Ma me të derë flaka për në madhe. E shpina me shtisë. E marim tjetër, e marim tjetër. Ore, shpina me shtisë, hej këra me shtisë. Nuk është të hejë, pas të kujmë me mëndan me shtë. Në moment një nga diku 90 majlë. 90 majlë një? 150 e tonë. 150 e tonë. Në ishte që ka 150 e tonë, do që kolonë e përshyra 3 majlë. 3. Po kërëri, 150 e tonë. E kuj, një me nëse me 6.5 6.5 6.5 Po jesë perfekt, si në qiri Jepi, jepi, drejt e ki, jepi, jepi O, po më dhejmë të mu shpetit Jepi, jepi, o, hajde Hajde, do që, ju që të një në fund Shko, shko Dhe që në kote 9.5 Ne jaşıdurdum. Hadi bir mal bir droga. Hadi bir droga. Hadi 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 droga. Po më shi, ama po më bërë shpetimi edhe më sotë. Për herë të pa, dhe me këtë mustang si është në autostrad, ti për herë të parë jetë të igra në autostrad. Shumë talentjerin, a? A kam jaran ajo? Kjo shpetimi, mi a tërgu historin e kjo shpetimi, e une kjo shpetimin e një që sa të dikuj. Qaq? Që dikuj e një. Dashnia që kemë parë Qashtë? Që shtu t'i shka ka ndodhë Në ka doshtë muhabetin Në ka doshtë muhabetin, në ka shku muhabetin Qashtë? Edhe qëfar besimi kanë mu që po me mustangin për herë parë mi venë në autoban Qështu që asë baba së ta mërë këtë punë Kupta? Të baba se e kumë la, e kumë pastru edhe deshi kuca për vinë mustangin Që në të shimi të dojnë Juk Rizvenit Kujna në përqetë dhe përshim të ku me pikafe
edhe t'i këshyrim... Dhe t'frenoj e pak ma, te, ma gatë. Edhe t'i këshyrim reagimet edhe shikimet e njerëzve. Edhe pak t'fryna, një kisho është kërja. A dhe ha? Pa din, e din këtë prezidi që so jemi, po... Po, jo po i viti qefin. Po, ama nuk e din si, si edhe jemi si është. Po thushe? Jo se s'kom dalë shumë. Pa s'ka dalë shumë qefin. Sot ndoshta për e shporë po dalë me reklamu prej mojës prezidi, të evin fund prezidi dhe një në autoban. Po, po. Se që të rrugë të arra si kum shkelune. Jo? Ja, ja, ja. Prej sotit që? Veqë e qytet një dy gjirë si kum ra dhe mu paqë. Ama për me dalë jashtë qytetit është hera pa. E edhe sot une. He, sot ti e. Kur e donë? E donë. Shi, baksus, bo e donë e donë. Ja, ja, shive që edhe una shive. Po më shpëtim shumë fëndirin për ti, a? Ja, më të lapuna i gare. Shumë fëndirin për ti. Kjo ka qenë diçka që unë arrova dhe kjera të vita që arrova. Qysh me shku më hypë, unë e të e kjerë jema tjetë. Qysh me shku më hypë. Kur ti për gjemë, s'kom vëllam drumit. Ja, s'ki. Nuk ka hekër. Ja. Qysh me hypë, unë e të shetë dy Mercedesi që puna me noja, se këtë plastik, këtë gumë, kësh me lëmë, a, a, pindrojna? Pindrojna, pindrojna. Pindrojnë për të jepë që ato dhe edhe një shpije kom që aty. Merë dhe që ato dhe bu më halon tjerat. Jo është diçka, diçka. Po për po. Hajde të shinëm prizën të këshirëm dhe se që shkore ego njështë. Policë nuk bëse që ka policë. Ja, ja, s'ka se këtu është kufizimi 8 lejtë, jeli të rreth i hoqës, ma ne në 4 lejtë. Me një ku, gjysh jena dhe babajnë për i kam drafë që si kjerave, i në që që qukra të përja. Pa. Are? Qashtu. Edhe cigare, kam pi punë si pi cigare, po. Edhe që le atë djeptire aty klimën. Po, e kjo është klima, që djetin... Manual tri. Po, manual tri, që ta ka pas edhe buba jena. Da. Edhe kure qërë që... A e to e kamjune që na përshëndetit. Pa. Kusht përshëndet kështu dhe me këtë meksikera Mercedes-e si. Ja, si. A e po, da e që vetën, vetën i tët. E, për këtë reptilin ku metë, kjo është klima, klima manuale e këtë në kjerave. Kështu që imun edhe të buba e bun pas, kur edhe atër verës ku morë, 42 ka qenë, edhe në bubë ka qenë matë se kjo gjomi bubër u qërë ke përthek. A, po. Që kjo ke sirena, po? Po. Tash, këtë në qënë polici dorën, së përdi, apo në qënë dorën që përdo me në përshëndet, apo do me në nashë, këtë në po. A që, a i ka respekt me njëre. E la shështë e këna mjeshtëm, dhe dojë, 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 dhe Jo, po i vjen mora i me në një kjeve. Po që to s'ku ditë, që po do me në përshëndet, apo po do me në nëjë, që da? A përgë! A, terim vlogin tjetër, falim deri. Vesh një 2 lajkat, a? Lajkat? Një 1000 lajka duhet për këtë Mustang mu bo. Një 1000 lajka, s'ka qare. Pra, mos haronit.